2 viktima dhe 25 të zhdukur. Të paktën 2 persona kanë vdekur dhe 25 të tjerë janë zhdukur pas një stuhie të fuqishme që goditi Francën jugore dhe Italinë veri perëndimore, njohur me emrin Alex, stuhia solli era të forta dhe shira të rëmbëshëm, duke shkaktuar përmbytje të mëdha. Një numër fshatrash pusuan dëme serioze rreth qytetit jugor të Nisës. Kryebashkiaku i saj e përshkroi atë si përmbytjen më të keqe në kujtesën e gjallë. Në veri të Italisë, rrugët dhe urat u morën nga ujrat dhe u përmbysën, ndërsa disa lumenj kanë dalë nga shtrati tyre. Një nga viktimat në Itali ishte një zjarr fikse në luginën Aosta, ndërsa viktima tjetër ishte një burrë rreth 30-tave, makina e të cilit u fut në lum në rajonin e Piemonte. 17 njerëz të tjerë thuhet se janë zhdukur në veri perëndim të vendit pas rreshjeve të mëdha të shiut brenda natës. Midis tyre është një grup prej të paktën 4 gjermanësh, të cilët nuk u kthyen nga një udhtim në male, kanë thënë zyrtarët, citon BBC. Në Piemonte, disa fshatra ndërprejnë lidhje toksore me zonat të tjera të vendit pasi shirat i bën rrugët të pakalueshme. Situata atje u përshkrua si jashtëzakonisht kritike nga zyrtarët. Qindra punonjës ndihmës janë dërguar për të ndihmuar përpjekjet e shpëtimit në fshatra të tilla. Stuja preku gjithashtu rajonet veri perëndimore të Lombardisë dhe Ligurias. Qyteti Venecia, i cili ishte përgatitur për ujrat e larta pasi pësoi stuhi të dhunshme në gusht, u mbrojt me sukses nga një sistem pengesash kundër përmbytjes si shpallur së fundmi plotësisht si funksional. Në Francë, 8 persona thuhet se janë zhdukur. Disa fshatra në veri të Nisës, të vendosura në lugina të pjerta, kanë mbetur pa lidhje rrugore. Pasi fluturoi mbi zonën e goditur më keq me helikopter, kryetari i komunës së Nisës tha për kanalin francez të lajmeve, rrugët dhe rreth 100 shtëpi u morën me vete dhe u shkatruan pjesërisht. Agjencia meteorologjike franceze tha se në disa zona arashi rreth 450 ml përgjatë 24 orëve, ekuivalenti 4 muajve të shiut në këtë kohë të vitit, raporton agjencia e lajmeve Reuters.